Përshëndetje nga Roma, Vladimir Vlasuri. Dje u bëra vitin e fundit ku thash çfarë po ndodh me Edi Ramën. Do të them nga pikpamja shëndetësore është për t'u prekupuar me fjalë mënyra se si u drejtua njerëzve ato kërcënimet e hapura që unë do t'ju mbroj e bëj për të mirën tuaj. Por e bëj për të mirën tuaj, por do t'ju ndëshkoj në rast se nuk më dëgjoni, në rast, domethënë, e paraqiti veten si shpëtimtar i njerëzve për të mirën e njerëzve. Tani që Edi Rama e bën për të mirën e popullit të tij, populli le ta besoj, dhe besoj 99.999% e shqiptarëve datë kësturi nuk as se ka besuar as më përpara se Edi Rama të hitën qeveri që do përfaqësonte do donë të popullin e ti dhe aq më tepër në këtë situatë emergjence sa do aq më tepër nuk e besoj dhe nuk e pranoj që Edi Rama do mbroj popullin në këtë situatë dhe po e bën sepse e do kaq shumë popullin. Më shumë se sa e do shprej për urrejtje, në vërtet urrejtje dhe i bashkohet si thuash i asaj kënaqësisë histerike kur eksperimenti që ai po bën në linjën e planetare, si thuash, të diktuar jo vetëm për Shqipërinë, por për Italinë, për shumë vende, por këtu se për gjithë planetin, dhe ndjet në atë histerinë e tij, ndjet i kënaqur dhe sot kishte publikuar një video me gjithë qytetet e Shqipërisë shkretir dhe duartrokitje për ky. Tani, a do Edi Rama popullin e ti? Si mund të do Edi Rama popullin e ti, kur Edi Rama erdi në qeverin 2013 në duke u vrarë 4 njerës në bulevard. E tjera shemboj mund cilë, sa duash sa njerës janë vrarë, se janë brerë. Në qëse Edi Rama do e do në dhe vërtet, kur thajme Edi Rama, të një të njëtëm dhe për politikanët italiana, për qeverit italiana, qeverit e tjera dhe gjermanë, për francezë, është një të gjithë, sepse jetojmë në një kontekst global. Shembuj mund cilën sa të duash, pra që ose Edi Rama e donë të kaj shumë popullin e ti, nuk kishe pse t'ja shkatëron të atë spitalet, shëndetsin, t'ja qonë të në zero, që mos jetë fuqime, t'ju përgjigjet kësa emergjense, si t'u është kësa epidemie. Natyrisht, e theksoj dhe herë tjetër, e theksoj si që jam theksuar tjetër, unë kësaj pandemie nuk i besoj në kuptimin aq sa, dhe më dha, kësaj doze kaq të lartë alarmizmi dhe mashtrimi global dhe insistoj dhe nuk i ndryshoj asnjë presje. Pa përjashtuar, natyrisht, që duhet kemi kujdes që të mos janë gjisë mjeri tjetërit e tjera, por kjo është gjë normale, këtë e kemi jo vetëm për koronavirusin, por për çdo lloj sëmundje. Kjo këshill jepet që të kemi përgjegjësi për mbrojtjen e shëndetit tonë dhe për mbrojtjen e shëndetit të tjerëve. Por mos mendoni që Edi Rama është kaq shumë interesuar për shëndetin e popullit. Me fjalë, ky është një iluzion. Ata 99.999% e shqiptarë që e besojnë, le ta besojnë, ta mbajnë për veten e tyre. Vladimir Vlasuri nuk e beson këtë gjë. Nuk e beson sepse është provuar konkretisht. Shprehet e diramës që kur vite njerëz për kriminalitetit e tjere tjere në ko paqe, se tani jemi në ko lufte, që le të hanë kokat e tyre, mu më duket se nuk ka kaq dashurit madhe për jetën e njerëzve. Edi Rama ishte kaq i shqetësuar, ishte i prekupuar dhe për ato vrasje që në vitet që ka qenë ai qeveri apo që ka qenë kryetari i Bashkisë së Romës, e kaloi shumë herë më tepër se sa këto vdekje po themi të koronavirusit, kështu që aty është një ushtri e tërë të vrarëve dhe ato jeti ishim e fjallë që ose do e donë të... Problemi është që Edi Rama është alineuar, si thua, është në këtë urdhrin global të multinacionaleve të shoqërive shumë komëse farmaceutike, të prodhimit të medikamenteve, të ilaçeve, dhe merë urdhrat për ty, si shme urdhrat Italia, si shme urdhrat Franca, si shme urdhrat në gjitha qeverit e botës, dhe marrin këto masa drastike dhe kanë zgjedhur izolimin absolut të njerëzve nëpër shtëpi, që e përsëris është diçka absurde. Mbajtja e distancës njëri nga tjetri, jemi shumë dakord. Por do të thonë që të dalësh, të marrësh ajër të pastër, të
E të dashni park me fjalësh absurde që një smurt mos ketë mundësi të datë marrë ajër pastër, e të marrë diell. Megjithatë, ajo që do të them është se Edirama përdori midis kërcënimeve që bëri kaloi në atë histerinë finale, në atë gërsinë sepse donte që të tregonte përpara këtyre pushteteve uzurokrate, nuk dia kuptuat fjala shqip uzurokrate sepse uzura. Uzurës t'ja vish parat me interes. Dhe t'ja vish parat me interes konsiderat mëkati me i madhë, në vërtet. Dhe sot kjo sistem është bërë sistemi tjetë që je parat me interes, po je pare me interes duke i prodhuar nga zgjeja, dhe më dhe i printojnë parat. Printojnë dolarin, printojnë eurin, printojnë lekun, e printojnë, thjesht e shtypin, dhe t'a japin ty me interes, kur aji nuk ka si vlerë, vërtet, sepse këta e kanë prodhuar, nuk është se ka shishoqiruar kjo me rezerva ari, si dikur, dhe i prodhojnë privatët, pra këta janë të uzurokratët, dhe për t'ju bërë shefin këtyre uzurokratëve, për të përmendur George Sorosin, me qënëse ishu shtari i George Sorosit, për t'ju tregur atyre që a unë jam i zoti me i fjalë gjithë popullin e mbyllë në kafaz në mënyrën model dhe ti tregoj ato video dhe qytetë, një lojë si Nezhmije Hoxha, kur shikon të ato filmat kur torturohej apo kur torturoi fiqet e shehu apo kush torturoi në atë kohë, siç i tregoi tani që i nxirrin. Kështu një gjë nuk ka ndryshuar as pak as gjë, një kënaqësi, një histeri. Ato që mbyllja izolimi në përshpi ishte e vetëmja mënyrë për të mos lejuar për hapjen e këtyre e kësaj e koronavirusit. Nuk është e vërtetë sepse u zbatuan dy modele, një në Korenë e Jugut dhe një në Kinë. Kina përdori këtë, në izoloi njerëzit në Wuhan, izoloi dhe funksionoi, e eliminuan. Nësa në Korenë e Jugut u bë testi i koronavirusit, ai që tamponi, u bë për gjithë popullsinë dhe u izoluan të smurët, kështu që ekzistojnë dhe mënyra tjera. Tani, pikrisht kjo është ajo që, si të thua, midis shumë gjërave që nuk shkojnë, që përdoret kjo linja e egërsisë në njerëzve dhe nuk flitet, nuk diskutohet me njerëzit e sektorëve të ndryshëm, si thuaç të shkencës apo të dijes, natyrisht jo ata që janë të alineuar, si thuaç që janë të strukturuar në atë sistemin global të interesave të ndërmarrjeve shumëkombëtare të farmacive me prodhimin e dashur, sepse qëllimi i tyre është fitimi financiar, pra kështu që çdo lajm që ata japin në funksion të rritjes së fitimeve të tyre financiare, kështu që korrespondon pak me të vërtetën lajmin që japin ata me fjalë. Kjo është ajo edhe kështu pra, Edhiram ndihet i kënaqur që arriti një gjë perfekte dhe përpara këtyre padronëve ndërkombëtarë që përgatisin një sundim të ri, si thua, më të strukturuar me më pak liri të njerëzve, ai tregoi që është i fort pa kuptuar fare, sepse asja ka idenë se çfarë është koronavirusi, ose të në qoftë se studion nuk kupton asnjë gjë, sepse sado që të lexoj këtë ditë do jetë gjithmonë më keq se një student i dobët që ka studiuar për biologji. Pa diskutim, me fjalë pa ti ndofta i duket kry si imagjino koronavirusin e se ka se cili bën vetë analizën ajo që është për të theksuar pra që ky përdori këtë stilin e vjetër stilin e rilindazve të listës së tradhtarëve tha ju tha shqiptarëve që kush nuk bindet urdhitim do ta fut në listën e gjatë të tradhtarëve. Ku do t'i heqi shumë të drejtë, do të thonë ajo lufta e lista e kulakëve do ta quajë unë, një lloj që s'kishin drejtë të merrnin pjesë në si përmendi bursa dhe ata s'kishin drejtën e shkollës etj. Etj. Me fjalë kjo gjë që nuk e kanë bërë këto Italia, sepse dhe Italia është normale, unë nuk është se më pëlqen Italia për në këtë në mënyrë se si po bën Italia, sepse po bën një lloj. Por vetëm që ky kryeministri nuk i ka thënë ato fjalë që do bëjmë listën e tradhtarëve, kanë vënë gjoba, etj. Sancione, kanë vënë edhe këta ushtrinë Milano, një lloj si për ka vënë ai ushtrinë, po këta e kanë vënë ushtrinë Milano, po kanë shumë
të vdekur, ndërsa ti ushtria me shumë pak të vdekur, shumë pak viktima. Megjithatë, mos hym në këtë. Edhe bën listën e tratave sipas modelit të vjetër, modelit të shqiptarisë, që siç e kam theksuar dhe herë tjetër, kjo ndërsa këtu me fjalë lufta, si thuaç, bëhet në forma të tjera, do të thënë bëhet një luftë që në pamje një luftë e vërtetë, si thuaç, këtu me të emergjencën sanitare. Kjo luftë edhe këtu duke izoluar njerëzit, por domethënë ka do të lejohet dhe mendimi ndryshe në një farë mënyrë, edhe këtu janë kërcënuar në mbyllur për të hequr video të cilat nuk bashkohen me informacionin zyrtar apo që nuk vijnë nga fonde, nga fonti, nga kështu nga burime të akredituara shkencore. Por nuk është përdorë kjo ndarje në heronjë dhe në tratar. Unë kam theksuar dhe e tjetër, kjo është një plagë e vjetër në Shqipëri që kur ka lindur ato filizat e parë të shtetit shqiptar, kanë lindur duke krijuar në fillim, pa u krijuar akoma shteti, në fillim u krijuan tradhtarët dhe pastaj u krijuan heronjt. U vranë, u eliminuan njerëzit, eliminim fizik dhe jo rastësisht vjersha e parë për tradhtarët të shkruajtur për ndaj infrashit, e titulluar Tradhtarët, e cila paraprinte ishte një projekt, pra një projekt i këtyre globalistëve që po bëjnë këto gjëra sot, i filluar që në atë kohë. Edhe përmes kësaj si thua ndarjes në tradhtarë dhe heronj, është zhvilluar një luftë imagjinare në Shqipëri, sepse luftë reale nuk ka parë, dhe natyrisht duke abuzuar me numrat gjithmonë më tepër me matematikën, dhe një prej rasteve është ajo që thuhet 28.000 dëshmorë në luftën e dytë botërore në Shqipëri, që u ra 28.000 dëshmorë, që jo vetëm që është e paprovuar, por domethënë thuhet që është një shifër shumë e fryrë. Pse e përmenda 28.000 dëshmorë? Se ajo që abuzohet, unë bëra një video ku sqarova që këtu nuk informacioni është informacion lufte, natyrisht, dhe gjatë luftës informacioni nuk është as pak i vërtetë, kjo është e vërtetuar. Gjithmonë, kur kalohet në masat e jashtëzakonshme, informacioni bëhet i njëjtë, bëhet unik, dhe me keq që atë informacioni besojnë pjesa shumë më e madhe e popullsisë sa besohet në kohë paqe. Pra bëhet informacion që është në masë të madhe i gënjeshtër, i orientuar në funksion të atyre intereseve të atyre që organizojnë këtë luftë, por bëhet informacioni më i besueshëm për njerëzit. Kjo ndodh në situatat emergjente. Edhe kjo pra dhe lozet me numrat natyrisht. Lozet me numrat do më bëra të video ku thash që së shë vërtet që virusi, koronavirus vret ka shumë sa shtonë ta dhe bazova në ca logaritit matematike me qënë se pavarësisht se këta duan shkenstarët akredituar për matematika është e njëjtë si për ata shkenstarë të akredituar që nuk njohin fare matematikën, por që këto lobet e mëdha financiare ju kanë dhënë çmime Nobel, çka mund t'i kanë dhënë tituj nga master, nga një numër master që mund të shkojnë prej 1 kilometër rrugë masterat. Përsëri, matematika është matematikë, kështu që ato janë interpretime të dhënave që japin këta, me fjalë që nuk shkon. Dhe s'na është sjellur asnjë sa është vdekshmëria e koronavirusit, edhe pse në Korenë e Veriut, në Korenë e Jugut, do të thonë, u bën testime në shkallë të gjerë, dhe nuk na u tha sa të vret vërtet ky virus, që ta di njerëzit, me sa është përqindja e njerëzve, po them edhe herë si llogaritet ai për të llogaritur shkallën e vdekshmërisë një smundje. Janë dy mënyra, një mënyrë që është formale e sondazhit, si thua se një kampioni ku me thënë me pak fjalë merren në një qytet 1000 të smurë, për rastin tonë prej koronavirusit, merren 1000 të smurë, po të gjitha të që janë pozitivë, dhe më vejet në qytet, ju bëhet një kontrol total, marrin Tiranën,
20 anë ti nuk shtohen në tamponit, ose mbajnë qytetin tim Gramshin, s'ka rëndësi, bani kampion, gjithë qytetit, merren gjithë ata që janë pozitiv, izolohen, shtohen në spitale etj. Kurohen, kur nuk ka për koronavirusin, si nga të rëmbjarë, se shofa të gazetarë Shqipëri, thënë që atë përdorën kur, të qëfar kur, nuk existon kur, a kur atë qaj ngrot, qaj nëzet, ndima që ti të marrësh që të kesh një respiracion normal nëpërmjet makinave, nësa të tjerat, me kanë qëse të përdorin qetësuese, kujtë duhet të fusin gjithë para, aty ato janë helmat që të fusin, se të duhet të konsumojnë, ose të shesin, sepse ato në vërtet të ulin shkallën e imunitetit, kështu që janë të dëmshme në vërtet, kështu që nuk ekziston në zezën kurimi. Kështu që thash, marim qytetin e Gramshit, shofim sa janë pozitiv, po themi që janë 100 veta pozitiv, izolohen, basi të mbarojnë të kalojnë smundja, ata që mbjetojnë, në qofë se në 100 të smurë vdes një person, prej koronavirusit, vdekshmëria thuhet është 1%, po merren të gjithë. Jo vetëm ata persona që kanë 100 smundje të tjera që janë duke vdekur, që janë në terapi intensive për smundje të tjera, por kanë dhe koronavirusin, dhe ti thua që koronavirusi ka shkëldarë. Merret dhe një i ri, si thuash, i cili nuk ka simptoma, dhe që është pozitiv me koronavirusin, i cili kalon lehtësisht, futet edhe ai tek numri për të parë me fjalë që 100 veta testuar, një vdiq. Ti tani çfarë bën? Merr 100 që janë në fund jetës, që janë shkatëruar fare nga smundjet e tjera që janë kanë kaluar mbajnë me makina, mbajnë me ndihmën e makina për të jetuar, edhe teston ata, aty është qartë që mortaliteti është shumë i lartë. Me fjalë, është e habitshme sepse këta e përdorimin e numrave ka instrument për të manipuluar njerëzit, në përmjet numrave i manipulojnë njerëzit. Pra shkencën e përdojnë si duan ta, ju e keni dëgjuar në njëherë, qoftë edhe në kohë paqe, kur mblidhen 100 veta, thonë mblodhen 5.000 veta, i shumëzojnë numrat, qoftë se si ju interesoni, zvogëlojnë, si duan i bëjnë, kuptan, sepse stampa, televizionet, të gjitha këto janë një mjetet fuqishme, të cilat komandohen nga njëta qendër, e cila ka për qëllim jo jetën e njerëzve, të kemi të qartë, sepse janë privat, po kanë qëllim rritjen e financës tyre, rritjen e parave për rritjen e dominimit financiar, marrjen e gjithë pasurive publike dhe për qëllim natyrisht skllavërimin, dominimin e njerëzve. Domethënë nga aty vjen informacioni dhe ky informacion është gjithmonë i manipuluar, sepse ka konflikt interesi, për të nuk mund të jetë një informacion i sigurt, i afërt me të vërtetën. Por tani ta imponojnë me forcë, me regjim në shtrak, me tanket në përrrugë, dhe do apo s'do me fjeri e detyru një mënyre të ti bindesh të informacioni në kuptimin të mos thuash, mos dilni njerëzve, sepse po themo, kështu dilni në përrrugë, sepse po themo, dilni në përrrugë, të thonë ja ti çfarë po bën, ndërkohë që të dalësh në rrugë apo të rishë izoluar, qofse dhe kemi thënë dhe herë tjetër me fjalë nuk e di me fjalë nga pikpamja shkencore, sepse u provuan kin, u provuan dy mënyra të ndryshme, kin dhe korejnë, ku funksionon të dyra, duhet parë tani nga pikpamja shkencore, se cilat jep më pak dëm për njerëzit dhe cilat jep më shumë përfitim njerëzve, si thuash. Tani, sa i përket të manipulimit me numrat, manipulimit me numrat, dëgjoni çfarë thot ai Giorgio Gori, kryetari i bashkisë i Bergamos, ku Bergamo është qyteti më i goditur për vdekjes, i cili shikoi çfarë bën tani. Thot, po shoh vdekja ti po themi që është ka qenë 24 orë shëve në fundit, nuk e di me ka kaluar 100, nuk e kam parasysh për Bergamo, por sa për të hapur një parantezë. Me qenë se merremi me numrat, unë pa ta bërë një grafik, po nuk e bëra publik, për të parë tendencat, se gjithë kushtot si do ecin, sa do zgjasin, etj. Dhe për di dhe për par di, duke biseduar këtu natyrisht me njerëz, po thoshim që për shkak për di kalon numri 700, ndodhi faktikisht, sepse gjithë kushtot unë e thash që do ndodhte kështu. Por në vërtetë e tham vërtet, por nuk e bëra publike.
Ndërsa mendoj që edhe sot është në ngritje, di ishin 790, do jetë akoma më shumë sot me siguri. Do të jetë mendoj që mund të kalojë edhe numri 900, se janë 2000 veta, pashi që ka dhënë 2000 veta në terapi intensive, të cilët janë gati, si thua. Por mendoj që nga nesër do të fillojë rënja. Kjo është një parashikim se thua se ndoshta nuk verifikohet, por domethënë duke parë ato grafikët aty pashi që me kujdes, dhe mendoj që nesër do bjerë nga e hëna e marta, me siguri numri i viktimit të dekorve, jo prej koronavirusit, të dekorve që kanë koronavirus edhe që kanë një mjë smundi tjera, shumica e në kështu, jo shumica, po stra shumica, si që thuhet në itali, stra grande, stra grande numera me fjallë. Edhe, mendoj që nga punë javën e ardhshme do stabilizohet e 300 viktimat në ditë, të cilat këta i do i quajnë të pranueshme dhe do vazhdojnë ato vdekjet, por do flitet më pak, do të më vonë, do ta mbajnë kështu në mënyrë të tillë dhe të tjera. Nëse, mos, kam fjalën që dhe si çfarë thotë ky Gjorgj Gori? Thotë jo, thotë numri nuk është kaq, thotë sepse kam vdekur dhe njerëz në shtëpi, do më rrit statistikat patjetër për të japur alarmin dhe për të futur panik tek njerëzit. Dhe thot që në përshpia kam vdekur, por nuk i është bërë tamponin për parë, nuk i është bërë testi, dhe mendoni kam bërë testin mbas vdekjes. Dhe unë mendoj që qëllimisht njerëzit si puna ime dhe mjetit e tit, nuk i është bërë testi, sepse mund të rezultojnë pozitiv, mund të kemi dhe ne virusin, koronës, por që jemi mirë me shnetë, ata nuk duhet të afutin neve në statistike, sepse duhet të mbajnë të lartë vdekshmërinë, në lajmet e tyre, në propagandën e tyre që të fusin sa më shumë panik dhe terror. Ata na thonë tani kur ne jemi kështu, ne për të shpërndajmë informacione sipas tyre jo të rregullta, informacion false. Kjo është vërtetësia matematike, nuk është informacion false. Qëse do bësh, do japish të dhënat nga ana statistikore, ka kritere. Statistika matematike ka kritere, nuk bën kështu siç duan këta numrat, sepse ju thot ajo organizata e botërore e shëndetësisë, sepse kanë gati ata për të bërë vaksina, siç t'ia ushesin njerëzve vaksina që më shumë dëmtojnë jetën e njerëzve dhe nuk bëjnë asnjë lloj efekti kurativ, siç ka ndodhur në vitin 2009 me gripin e derit, në të cilin Italia i detyroi organizatat botërore shëndetësisë, detyroi Italinë me multinacionalen me këtë shumë këndshën e farmaceutike Novartis për t'i dhënë 24 milion vaksina, në të cilën përdorën 800.000 vaksina. Të gjithë tjetër shkatruan, sepse shkaktonin vdekjet njerëzve vaksinat. Kuptoni, këtu ndeshën shumë interesa dhe informacioni sot është përqendruar nga këto generalët, ushtarak, po i thëmë të mjekësis, të cilët dhe nga, po themi në Shqipëri, nga një Edi Rama, i cili nuk kupton fare si gjë nga mjekësia, por të kërkon që të ushtoja autoritetin e ti, që përpara këtyre njerëzve të uzurokrat, pra këtyre njerëzve që janë gati të pëmpojnë para që të mbysin për borxhe, kur nuk dihet se nga i gjetën ata parat në japin borxhe neve, për të dalë mirë me ata, me fjalë kënaqet dhe shef ato pamjet e qyteteve të zbraz, sikur do të thonë se thotë në luftë, në kohë luftë nuk ka ndodhur kjo gjë. Do të thonë bëj një eksperiment, dhe një eksperiment i cili, si thua, është eksperiment tani epidemiash, nuk po themi që nuk është virusi. Këtë dimë duhet të mbrohemi e tjerë, më të përsisim ato këshillat formale, banale që bëjmë. Edhe tani çfarë ndodh me fjalë vendi më i goditur në këtë moment është Italia. Mendon Italia vendi 5 në botë ka qenë në momentet caktuara, nëse kujtohet para 90-s Shqipëri që e shikoni me shumë zili Italinë që kishte një zhvillim industrial dhe një mirëqenie të madhe, kaloi vendi pas industrial në botë.
Dhe mendota nisë si e reduktuan situasht të pushtetet e mëdha financiare, kriminale, ndërkombëtare, të familjeve të ndryshme, që dhe detyruan e mbytën borxhe, e tjera tjera, i hoqin në sistemi shëndetësor, i angushtuan, i hoqin disa institutin e prevencionit të smundjive, tjera tjera. Dhe më thënë, ku e arritën? Dhe e kam vënë në këtë provë si të ishtë fort, dhe akoma sot e kësaj dite dhe mbetet pikë pyetje, se si ky virus arriti në Lombardi, në Milano, në zemrën e industrisë të Italisë. Përsa i përket, po të gjoja tani që janë gati tani që borxhin e Italisë ta shojnë në 150% të prodhimit brendshëm lor, pra mendoni se ç'do bëhet më mbrapa, që të mbytet në borxhet gjithmonë tek këta njerëz që paran e primtojnë, e presin nga asgjëja. Do të thonë të kuptohet kjo gjë, nëse kuptojmë të, do të thonë ata që arrin ta kuptojnë, të shtu qetësin vërtet, sepse paran nuk e shtypin shtetet, për e shtypin privatet. E shtypin këto familjet e mëdha, familjet potente të botës, ato që kanë dhe ndërmarjet farmaceutike për të shqitur vaksinët dhe për të shqitur ilaçet. Kështu që këta janë gati tani, mendoni, janë në kuptim e vërtet kriminal, sepse shfrytëzojnë gjithë tragjedisit, është gjithë gjendje të vështirë ku je futur dhe janë gati dhe po i mbysin faktisht, po vazhdojnë tani dhe po emetojnë një të shoqëruar corona bond, është një borxh. Një borxh që emetojnë këta nëpërmjet Bankës Qendrore Europiane që nuk është e shteteve, formalisht duket sikur është e shteteve, por nëse i bën një analizë tamam të strukturës së bankës BCE, pra Bankës Qendrore Europiane, struktura se si është e kontrolluar për privatëve, ata që studiojnë natyrisht, sepse ndoshta jo për të gjithë është e lehtë, del që kjo bankë është private të mëdhenjë dhe këta tani duan të atëshojnë borgjin e Italisë 150% të prodhimit vjetor. Që mendoni që në qëse keni mbani mend, kur ndodhe Charlie Hebdo, kur vajten këto katër kapuçonët të shqiptarisë, të fesë shqiptarisë, të fesë mbi feve, që na po i tregonin botës për unitetin fetar, në fakt ajo Shqiptaria shtypje e feve në vërtet, ose mbivendosja e feve, ose përdorimi i feve në favor të oligarkëve, në të vërtet ta janë katër përfaqësues të oligarkëve, por deklarohen si përfaqësues të feve, dhe të Shqiptarisë, sepse Shqiptaria është feje Shqiptarit, dhe ta katër të Shqiptarisë, që bënë atë shëtitjen në rruga Voltaire në Parisë. Aty midis të vrarëve ishte edhe ekonomisti i Universitetit Parisit me emrin Bernard Maris, mund ta kërkoni këtë në YouTube kush ose në Google kush është interesuar, Bernard Maris, i cili në mënyrë aksidentale kishte hyrë në Bankën Qendrore Europiane Bankën Qendrore Franceze si antar i bordit drejtuesa quhet aty i këshillit si pa rëndësi kanë emrat. I cili kishte vërtetuar, me i fjalë kishte insistuar që borxhi i Francës po të rritet me mbi 60%, më shumë se 60% i prodhimit vjetor të Francës është i papërballueshëm. Është i papërballueshëm dhe për këtë psoi dhe atë fund që psoi në bashkë me ato karikaturistët dhe nuk i përmenda se emri, u tha që ishte edhe një mik i ftuar të këta, si shdonte me Bernard Maris si një ekonomist me karikaturistët në Charlie Hebdo, kjo së mbërë vesh asnjëherë. Qatë të themi tani, do me thënë, jemi për balë kësaj situatë, përdore naturisht dy, si të thuesh, metoda, si që thuat, sepse kjo ngjarje, kjo e sot me ngjarje qikë asaj kohës e revolucionit francesë, kur nuk po merre vesh se çfarë bëi, kur as ministrat, as kush s'dinte gjë, dhe doli populli francez e nxorën nëpër rrugë, e nxitën si thua që organizon, aty si ishte populli, në vërtetë veshin organizata di bandash, të cilën vrisin të burgosurit. Në atë kohë burgosin për të ishin dhe revolucionar,
edhe ku asministrat nuk kuptonin gjithë se çfarë bëhej. Dikush i pyeste, thoshte, për çfarë ndodh, ku dinë neve, domethënë. Edhe këtu tani po ndodh gjithë kjo gjullurdi, si të gjithë kjo tragedi, si ta quash, sepse është vërtet një gjë e rëndë për njerëzit. Edhe askush me kënë nuk ditë japi përgjigje ta mëmë se çfarë po ndodh, kur do mbaroj, si do mbaroj dhe si do dalim më mbrapa. Asnjë s'di asgjë. Pse? Sepse jemi në atë kombinimin, si shtuat atë thënien romanëve, paura e meraviglie, potente kombinacione. Me fjalë divertimenti, si thuhet në Shqip, kjo kënaqësia, kjo shkuarja në për dëfrimi, divertimenti, dëfrimi dhe frika janë dy mënyra që këta të përdorin për të mbizotruar, për të hequr liricë. Nëpërmjet dëfrimit çojnë në për dasmë, apo themi për darka, apo në për kuti piraki, apo dëfresh, në për sporten, për muzikra, që ti të harrosh ato hallat, pra që kur thua të harrosh hallat, ta spostosh vëmendjen nga i problemi që duhet zgjidhësh, të një problem tjetër si përfaqësor. Dhe kjo vazhdon, pasi në momentet e tanishme është harruar ai lloj dëfrimi, nuk ekziston më asnjë dëfrim, gjithë njerëzit janë mbyllur për shtëpi dhe ky dëfrim është zvendësuar me frikën, me terrorin. Tani është rralla e frikës nëpërmjet terrorit, që të dyja me fjalë çojnë në të njëjtin rezultat, si thuaç, në atë të heqjes lirive, të skllavrimit. Tani në gjendja natyrisht me përfundoi virin duke dhënë një farë optimizmi. Unë mendoj që vende si Italia, dhe kam thënë edhe herë tjetër, shpresoj që këta kanë shpallur të luftë të mos e fitojnë. Shpresoj që të mos e fitojnë, sepse forca energji ka, me fjalë, dhe nuk duhen ai shumë njerëz, kam thënë, nuk duhen miliona njerëz, dhe në Shqipëri nuk duhen miliona njerëz. Ata i kanë ushtarët, vasalët e tyre, politikanëve të parlamentit, kujdiun teknokratë të ndryshëm, të informacionit, media, si kanë të blerë, janë vasalët e tyre, pa përmendur gjithë këto emra. Duhet një pjesë intelektuale e cila t'ju tregoj njerëzve që çelësin kryesor. Çelësi kryesor është që, siç e thon gjithandaj, me fjalë që njerëzit mendojnë që të eliminojnë atë që quhet borxhi. Tani ne jemi në një kohë fatkeqësie dhe thuhet dhe ke frikë tani se si do dalish nga kjo, se do humbësh punën, do humbësh dakord. Sa i thotë rrini mbyllur, thotë Edi Rama, nuk ju gjen as i gjë, po të rrini mbyllur, keni pushime, thotë, qa ju gjen po të rrini mbyllur shpi, problemi, prekupimi njerëzve dhe joni, dhe imi, kush është, dakord, sa do zgjasi, po si do jemi më mbrapa. Dhe kjo është frika që ata në kanë injektuar, sepse a i thotë do t'japë, do t'fut në borç. Dhe ti tani mbas saj do dalish me borxhe, pse duhet e kri, nga kush e krijon këtë borxh ti? Kush ta dha këtë borxh? Alienët? Kështu që shtetet duhet të rikthehen tek sipas modelit Keynesit, që shteti të ndërhyjë. Jo të jetë një jashtë qytet gjë e rregullator i ekonomisë, jo të ndërhyjë në ekonomi, të ndërhyjë në mënyrë të tillë që të ruaj disa parime etike që tregjet t'i shërbejnë njerëzve dhe jo njerëzit vjen në funksion të multinas të këtyre të ndërmarrjeve farmaceutike. Dhe më ndërmarrjet farmaceutike do t'jenë në shërbim të njerëzve, që njerëzit kur janë smurt marrin një lashtë dhe shërohen. Jo të njëjtë njeriu në shërbim të ndërmarrjeve farmaceutike, sepse ata duan të shezin një lashtë dhe njeriu, me qësë është i varëpretyre, do të dej lashtë dhe përmjet një lashtë të tyre të umbi jetën të vdesim. E ka ky është problemi që nuk shkon. Me fjalë, ka arritur koha që vërtet ato, o do të thua që borxhet janë zero, dhe nuk më intereson për borxhet e tua, nuk du t'ja di, sepse tregje do t'jenë në funksion të njerëzve, dhe jo njeri në funksion të tregut, që ju nuk më intereson për borxhet, ne jemi gjithë njerëzit e tokës, e ti jemi pa borxhet, nuk ka pse ti jemi borxhli të kujtë, duke shtypur atë kompjuter në fusi, në kryojnë borxhet. Edhe, pra, po su kuptu kjo, shqelësi, në qëse kjo kuptuat, qëse nga pak njerës, fillon dhe shoqëria, si të thuash, nga gjithë kjo terror që po na krijohet, por, më thëmë, për të menduar për më mbas, kur njerëzit fillojnë mendojnë ndryshe,
si thua, krijohen dhe mundësi alternativa të ndryshme të qeverisjes dhe jo ajo qeverisja e egrë globale që projektojnë. Unë jam optimist për veten time, nuk jam pesimist. Unë nuk mendoj se e kanë aq të lehtë ata, para se na kanë mbyllur të ditën për bugje, na kanë hequr lirinë e tjera sipas tyre në të mirën tonë, por në të mirën tonë mund ta bënim edhe ndryshe, ka alternativa të tjera. Mund të veprojmë edhe në forma të tjera për të arritur të njëjtin rezultat që të ruanim ne në shnetin, se shnetin tonë nuk e duan ata. Ti jeni sigurt për këtë, nuk e doje dirama një popull me shnet, po ta donte nuk i shkaron të spitalet. Edhe kështu që problemi tjetër me fjalë, sepse thonë që kjo të vret koronavirus e tjera, po edhe bëjnë një intervistë, ne dim shumë mirë që është psikologjike, kur ti një tjetër i thua, njeriu vjet në kushtet për të treguar si kur ka vujtu ka shumë nga i smundje, sepse ja imponojnë këto sistemi gazetarë, të ndonë ti ke koronavirusin do vdesë, dhe ti kur të thonë që kur ti ke frik nga smundje, të në të vërteta e smundje të zë. Është gjep, është bie me fjalë, humbet nga fakti që ti ndryshon gjendje psikologjike, kjo është e vërtetuar, ndryshimi i gjendjes psikologjike, ankthi, frika, terrorin në të cilin ti vihesh ndaj një smundje, ajo smundje të bie edhe sistemi humanitar, të bie mbrojtja imunitare, organizmi bëhet më i dobët dhe ai smundje të zë. Kështu që kur thua që do smurë nga kjo gjë, sigurt që vërtet do smuresh. Kështu që ankthi, frika. Kështu që ajo që unë këshilloj me fjalë për veten tim, unë jam vetëm, megjithatë nuk e kam as ankthin as frikën, as më intereson fare, sepse dëgjoj këto video, shoh këto, domethënë këto më japin atë energjinë pozitive, si thosh, nuk është energjia, energjia negative është ajo që na jep e dirama, që na jep ata na pompojnë me këto, na futin në ankthe, në frikë, që kjo ankthe frikë mund të shkaktoj depresion, shkaktoj smundje të tjera. Kështu që kundër të ankthe, këto frikë do të jetë informacioni jo, që të sqarosh njerëzit, thua që është kjo, sepse kur ti kupton me fjalë kush është rrugdalja e kësaj, ajo është një lloj energjie pozitive që ti merr. Nuk është energji pozitive, se thonë ndonjëherë Elvis Natë që na jep energji pozitive. Ajo është një lloj, ajo është qetësues, është tjetër gjë. Nuk është droga energji pozitive, ajo është një lloj droge që ti të harrosh hallet. Jo, dhe energji pozitive është kur tjetër ty të tregon se si mund ta zgjidhësh këtë situatë, të japi kurajë, jo të thotë mbyllë shtëpinë, do të vrasi. do të vrasi koronavirusi, sepse tha qeveria, ti e zë kshu, thotë Elvis Natë që kur i lëshon në ato pakot e makaronave në për shtëpi, me ato 10 milion euro që ka grumbulluar nga njerëzit, ka blenja një kujtal makarona, nuk e di sa pas ka qenë ky çmim makaronave ka qenë lart. Nëse se e mbyllëm me Elvis Natën, me fjalë kush është ajo, të t'japim këshilla për njëri tjetrin, kuptimin t'japim kurajë njëri tjetrin, sepse shëndetin ne duam neve, gjithse cili do shëndetin e ti, dhe njerëzit afër, natyrisht nuk e urojmë, duam që dhe vllajin dhe motën dhe fëmijën ta kemi mirë me shëndet, kështu që më shumë se sa këshillat e këtyre, e këtë informacion që është i koncentruar të interesi atyre që duhet të na shesin ilaçe, apo duhet të na shesin ilaçe që nuk do na duhen, apo do na dëmtojnë shëndetin, si që janë ndërmarrjet farmaceutike nëpërmjet organizatës botërore të shëndetësisë, të gjejmëshin më shumë këshillat e njëri tjetrit, këshillat e njerëzve që kanë, që din diçka, që din diçka, pa thënë që jo, unë ndjoj Edirama sepse Edirama di më shumë se Elat Kësturi, sepse nuk mund të di Edirama më shumë se Elat Kësturi, të paktën në këtë fushë, në fushën e viruseve, sepse sido që të jetë, Elat Kësturi ka bërë 5 vjetë shkollatën fizikë, kam bërë 4 provime pas universitare, ku kam bërë dhe biologjinë, së provime pas universitare në Tiranë, kam bërë edhe biokimin, një provim shumë të vështirë të kimisë, kështu që të dyja këto bëhe provimet biofizikës e tjera tjera që kemi bërë pas universitare, përveç asaj, kam bërë 5 vjetë kërkime shkencore në ndarjen qelizore. Në këtë fushë, me i fjalë, Edirama nuk di asgjë. Edirama flet me gjuhën që i thonë ata që kanë interesin e prodhimit të vaksinave. Kjo është gjuhë Edirama, se do alarmohet, do t'ju vrasin, do t'ju quaj tradhtar. Në këtë fushë, le të na quajnë ne që po përhapim informacione, po përhapim informacione gabuare. Jo, informacioni im.
nuk mund të krahasohet me informacion e njeriu që është ignorant në këtë fushë, nuk di asgjë, para është zero. Edi Rama është zero këtu. Do të thotë, mund të krahasohet Edi Rama me mua, që kam studiu, që kam bërë 4-5 vjet, rrinim deri në lidh darkës, merresh me studimin e baktereve, ndarë qelizore në Universitetin këtu La Sapienza. Do të thotë, kur ai të ketë kulturën, tani i besohet atij më shumë. Kjo është ajo që nuk shkon sot. Do të thonë sepse ne e bëjmë atë konkurrencën midis njëri tjetrit, duke i quajtur njëri tjetrin ignorant, duke thënë ti s'di. Ky është një problem shumë i madh i jonë. Do të ata këtë duan, që kur unë flasin gjë, po ku di gjë ti di latë ose edhe thaj di Rama, nëse di di Rama më shumë. Në vend që ne të zhvillojmë një dialog me njëri tjetrin, pa këta që na japin këtë informacionin e madh të blinduar, të zhvillojmë me njëri tjetrin debate në kuptimin pozitiv, në kuptimin e njohjes. Dikush që di më shumë midis nesh tjetër, ta dëgjojmë më shumë. Dikush që është i specializuar në një fushë caktuar, ta dëgjojmë dhe të diskutojmë, natyrisht, i bëjmë pyetje, të sqarojmë etj etj, po midis njëri tjetrit, sepse ne nuk kemi asnjë interes. Ne nuk kemi farmaci, nuk kemi ndërmarrje farmaceutike do shesim ilaçe nesër. Ne interesi vetëm jonë është të ruajmë shëndetin tonë, dhe të mos në slavrojnë që mos ngelemi për papun dhe mos që të mos që fëmijët tanë mos vuajnë për bukën e gojës dhe të mos slavrohen që mos kemë fuqi, mos kemë mundësi të jetojnë. Ky është i vetmi interes. Që unë ju drejtohem në këtë gjuhë dhe ju them që mos u depresoni tani këto ditë sepse është vërtet një situatë shumë e vështirë, mbajt unitetin familje, burri me gruan, se po flas shumë në mënyrë sepse është normal, unë jam vetëm, nuk kam me këtë grindem këtu në shtëpi në këtë moment. Por të bëndon ato, sepse duke patur këto probleme, hyrë dhe grindja familjarë, rritë depresioni, frika, e tjera tjera, dhe këto shkaktojnë smundje, shkaktojnë shumë dëmë, shumë të madhë se sa ajo e koronavirusit. Shumë që problemi është të dalim nga kjo situatë, që unë e uroj që të mos jetë shumë e gjatë, dhe natyrisht këta që kërkojnë këtë projektin global, forcat të ndryshme intelektuale, të përpiqen që këtë projektin e këtyre ta sabotojnë dhe ta kthejnë në favor të njerëzve, kudo, jo në Shqipëri, po kudo, do të mendojmë tani jo me atë mendimin e pelazgis, me atë mendimin e Shqipëria, vetëm ne shqiptarët, jo, do të mendojmë në kuptimin e planetar, jemi njerëzit i planetit, sepse shtypjen po na e bën e njëjta forcë. E njëjta forcë që quhen uzurokrat. Me fjalë ata që na japin para, e shtypin, e prodhojnë dhe na japin me interes. Kjo është ajo pika kryesore. Kjo se s'luftohet, kjo nuk është luftuar, kjo është virusi i vërtet. Dhe virusa, koronavirus është një virus që do kaloi, nëse kjo virus është aji që nda ka shoqëruar dhe nuk në ndahet, është aji virus që nëzitë si të thuesh panik për koronavirus. Kalofshimin nga Roma, Vladimir Kasturja.